Poprasish fashioni këtu pran tregut të kafshëve të ndërmarrjes publike Moravica, po bëhet shpërndarja e 30 mjeteve bujqësore të përfituara nga buqit e gjithë territorit komunës Preshevës. Në kuadër të programit të vitit të kaluar, gjatë ditës së sotme është bërë shpërndarja mjeteve agroteknike nga shërbimi për bujqësi në Preshev. Është ky kontingent i dyti i cili ka arritur për 30 buqit e komunës sonë me mjetet të ndryshme agroteknike, ka deklaruar kështu për Radio Televizionin Preshevë Afrim Abdullahu, koordinatori i komisionit për bujqësi. Po sot siç peshim do thonë është kontingenti i dytë i mjeteve agroteknike që kanë arritur në komunën e Preshevës. Bëhet fjalë nga programi i vitit të kaluar për zhvillimin e bujqësisë dhe kanë qenë gjithë përfitues 89 përfitues, kurse sot marrin 30 përfitues mjetet agroteknike për zhvillimin e bujqësisë. Çfarë mjetesh marrin ata sot? Po të gjithë mjetet agroteknike sot më së shumti ka pompa për përkatje dhe pijatore për imësimin e lavrave. 5.800.000 dinarë është vlera e mjeteve të ndara nga buxheti i komunës për buqit e komunës sonë me shpërndarjen e mjeteve teknike. Shumë e përgjithshme për programin që kemi realizuar ka qenë 5.800.000 dinarë. I uroj një shfrytëzim më të gjatë dhe produktiv të këtyre mjeteve. E në anën tjetër, edhe pse buqit sot ishin të lumtur që përfituan donacionin nga komuna e Preshevës, nuk deshën të prononcohen para kamerave tona. Mjetet e ndara do t'ja lehtësojnë punën përfituesve, respektivisht buqve të ditës së sotme, duke sjellur rendimente më të larta dhe cilësore për qytetarët tanë.